Gjuetia paligjshme e peshkut në liçenin e Shkodrës për i vitesh është kthyer në një problem serioz, i cili akoma nuk ka gjetur zgjidhje. Peshkatarët theksojnë se peshkimi paligjshëm ka ndikuar ndjeshëm në rënjën e rezervave në liçenin e Shkodrës. Shumë e vështirë është kjo punë. Inverti nuk është në nën rahat. Liçeni është përdorur shumë. Me vitet e kaluara para 4 vjetëve amëna, ka kanë ashtu. Por tash, din liçen nuk i zënë 2 kile peshk. Nuk i zënë 2 kile peshk. Arsye? Ka 2 muaj që si këna shtyr lunër të asni. I qesin për qefol, as ka qefol, dalin për krap, nuk i zënë 2 kile peshk. Cile është arsye? Arsye është, i nverti është të është përdorushëm. Vështërsi kena nëse kja pun vështërsi ka. Po shteti, shtani më në zisam tona, shpenzime tona të jonë. A po gjëti paliqme? Ne, përdoj për gjëti paliqme, bohet fjallë, po me thonë dhe të nëzotit, përnojnë atë të qenës peshkimit atë, kanë kapë, kanë procedu për këta punë, i kanë qurë dherë me një ke penale, për rëmëllak liqenë të shkodës të me menje, si s'ni kanë. Drejtuesi i organizatës e menaxhim peshkimit, Arjan Çinari, bënd të ditur se ky problem ka patur një përmirësim të dukshëm, por vazhdon të ekzistoj. A i pohon se është bërë një punë e madhe në bashkëpunim edhe me policinë e shtetit për të zhdukur këtë problematik që ndodhë prej vitesh. Unë nuk do të thëja sa ekziston. Unë do të thëja sa luftohet fenomeni. Edhe ku janë strukturat që majnë përgjësi për rrujtjen në licenë i Shkodrës. Unë do të thëja që në momenti si merët informacion, ose kena një informat që në filan zonë ka gjotit paligjshme, me njëherë organizohen grupet e punës midis organizatës menaxhimit të peshkimit, inspektoratit të peshkimit, policisë kufitore dhe policisë së rendit, ku gjerëvasin të falenderoj si policinë kufitore edhe policinë së rendit, se ne janë gjerë nësa herë që i kena njëftu dhe në kanë mështet. Për momentin, në hymet e fundit, mund të kanë kashtatori, që i kena bëhet guditjet për bashta, për momentin, ashtë një pauzë, më të thënë, edhe të influencen edhe kushtet natyrore, ku peshku të ashtë një pjesë letargjike të jenë, që nuk levizë fort. Kështë që edhe për mërëzonë si me rjeta, si me mjetët të tjera, ashtë pak eftirë. Për vite me rallë gjuhetia paligjshme me mjetët dëmtuese të peshku në liçenin e Shkodrës dhe në Lumin Buna, ka alarmuar mjaft shoqata mjedisore, të cilët me anë të specialistëve të tyre kanë arritur në përfundimin se ky lloj peshkimi i bërë dëmton ndjeshëm rezervat peshkore në liçenin e Shkodrës dhe në Lumin Buna.